me qenë se më ka mungu vajza, e prita shumë mirë. Ka të vendë su vajza? Po. Nuk e ka obligim as me të këshyrë, në që ose të respektëm, dishka, duhet me falenderu, obligim as shumë e ka, për shumë thmija jot, djali jot, ama osa për nusë nuk e ka obligim. Përshëndetje. Mirë, faleminderit. Si po kalon? Mirë shumë. Disponimi? Mirë, disponimi, mirë. Prizreni si gjithë? Po, prizreni gjithmonë si gjithë, i bukur, i mirë. Këtë i lashtë, pa dyshim? Po, pa dyshim. E cilë tani ju kemë? Ne jemi prej Prizrenit. E Prizrenit? Po, të ardhëm, po, prej Prizrenit, printi kam prej Opojes. A, prej Opojes? Po. I vend shumë i madhë? Shumë i madhë dhe shumë i bukur, për ato krenohëm shumë. Krenohesh? Po, krenohëm. A krenohesh ma shumë që e prej Opojes, apo Prizrenit? Po, ta shumë Prizren kom lindë. Krenohëm edhe pse jam prej Prizrenit, po edhe pse i kam prind prej Opojes, edhe ato krenohëm. A shumë që Opoja është njëri prej vendeve në Kosovë ma shumë ti që kanë janë besimtarët në fe muslimane? Po, ka shumica janë besimtarë. Po. A praktikojnë edhe këtë gjë? E praktikojnë. Ndoshta atë sa është, sa e praktikton feja, ndoshta jo, po. Po mundohemi. A më të kanë, a e martu me? Po. Sa fëmi keni? I kam 2 fëmi, i kam 2 djemë. E kam një nip. E qënë? Akilin, që e përshëndes shumë. Mëre, këmë një stakit i ka Akilin? Akili ka 2 vjetë. 2 vjetë. E qënë? Panim 2 vjetë. Vajza nuk pasë? Jo, veç i kam 2 djemë. Atë mungon, që s'ki vajza? Përbes mungon. Mungon që s'kam, po ato ma përmbushin motrat. Ma përmbush nusja ta që e kam. A dhe gjerë i po? Po, nipin e kam, 2 vjeç, po. 2 vjeç. Ora 3 vjetë. Ora 3 vjetë, a më zërgonë, që shë e pritaj nusën? Shumë mirë, me qenë se më ka mungu vajza, e prita shumë mirë, pse jo, edhe ajo një pjesë e familjes, një vajzë e dikuj, tash si vajza jeme, është e sjellshme, më respektonë, e respektoj, mundo me kalu mirë, që jo. Ka zavendësu vajzën? Po. Diri tash më kanë zavendësu edhe motrat. Se prind më kanë vdek, nana më ka vdek shumë herët. Ama motrat i kom pas si nanë. Si vajza, si motrat, gjitha. Po tash edhe nusja dhe ma to kaloj mirë. Mundohet edhe ajo me kalu mirë edhe unë pse jo. A jetoni me nusën? Po, jetoj. Ash me mirë me jetu me nusën e djalit? Po mirë është, mirë. Mirë, me kalu mirë është shumë mirë, se i ki edhe nipin pranë, po knaqësh, me nipin, po kalon një ko. Mirë është, me kalu mirë është mirë, po në qofë se nuk kalu ishtë mirë atëherë, ma mërmendja që unë dhe të dhe me jetu edhe vetë, po në qofë se kalu ishtë mirë, mirë është, pse jo. Që s'kalu në mirë edhe që në damas jetoj me vjerë i si do që? Unë e kom një mendim që duhet më mundu me kalu mirë. Edhe vjera duhet me pas vendin e vetë, nusja vendin e vetë, me qenë respekti dyandëshëm. E, besoj që i kaloj mirë, me qenë respekti dyandëshëm, mundet me kalu mirë. Sa ka respekt sot? Prej rejave dhe vjera. Që nuk i kisha përfshit gjitha, po ka respekt. Ta shumë për tjirë së muj me, kom dëgju që ndoshta dhe nuk ka respekt, po edhe ka, nuk është që nuk ka, ka. Mu munduhet, ka respekt, që ose munduhet është delë respekti. Qire, unë e raportet me nusën i kam mirë, për me mpytë, mu nuk mpytë, se unë nuk e lejoj vetën me mpytë, e ka burdin e vetë, me ato i diskuton këto gjanët, po me më tregon, mami po shkoj dikun që, adina i masi pjesë e familjes duhet me ditë ku është, ose unë kur shkoj, ose ajo ku shkon, më tregon ku shkon, a për me pytë, nuk e lejoj vetën me mpytë, se nuk mundëm ashtu. Do të nusja logarimi dhe në vjerës? Jo, zdo. Nuk e praktikoj këto, jo. Logarin do shta mundet bakëshortit vetë me dhanë, si qift që janë, e kanë për detyr njëri tjetrit me dhanë logari, ama sa për vjerës, jo. Nuk është e obligune. Nuk është, nuk e ka obligim. Ose nuk e ka obligim as me të këshyrë, në që ose të respektohen, dishka, duhet me falenderu, obligim ma shumë e ka, për shumë thmija jot, djali jot. Ama osa për nusë nuk e ka obligim. Anë qovë se të respekton, ajo falimin dhe respekti këthejet me respekt. Në përra të djemë që djemët nuk do shta pak shumë prindi këshikojnë, mirë për lipën logari, prej nusëve, mu kujdes për prindit të në. Ata vetë pare si qyre. Ajo,
por ato nuk është, më merë mendje nuk është e drejta ashtu. Se ajo dhe ajo ka artë një jetë me jetue, në që se të respekton prindin duhet me falenderu. Se nuk e ka për detyr ajo, ajo nuk e ka për detyr. Për detyr e ka thmija jytë, e ke rritë, e ke pru dirin qëtë kohë. Ata s'kujdesen edhe kërkojnë që gratë t'yre t'kujdesen? Ja, ajo nuk është mirë, për mendimin tim nuk është mirë. Se nuk e ka nusja për detyr. Qo se të respekton, falem dirin, qo se jo, prap e din ajo vetë. Veç po ma mërmendja dhe në kutë, sotit që se kik edhe vjera ka respekt, pa tjetër edhe nusja ka me pasë, edhe ajo ka një ndjenjë. Pa tjetër ka me ta këthymet mirë, edhe vjera duhet pak. Mi këqyrë punë të veta, le me rinin, le të vazhdoj e rinia. Pas me najtë pak më përzin? Qashtë, une nuk kom qef më përzin. Qo se më pyt dishka për të mirë, mësoj dishka. Qo se e shoga bim dishka mundome, mja kure gjuhë, që edhe për jetën e saj i blenë. Qa jo është? A i marrin këshilat sot nusët? Po, po, i marrin. Po ma mërmendja po, sa për nusën të eme, po. Po ma mërmendja që edhe tjera ti marrin. Duhet mirë.